Nëse e mbas vdekjestime, duan të më shkruaj një të shkrimin. Ska asgjë më thjesht, kam vetëm dy data. Të lindjes dhe të vdekjes. Mes njerës dhe tjetrës, për ditët janë të mijat. Ka qelejt të më përcaktosh. Kam jetuar si një qmendur. Kam dashurua shumë gjera. Po pa sentimentalizëm. Kur s'kam dëshiruar, gjera të pamundshme për të realizuar. Sepse kur, s'kam qeni verber. Ndjesimi për mua, s'qe veç shoqërimi të parit. Kam kuptuar se gjërat janë reale, e të gjitha të ndryshme. E këto i kam kuptuar me sy, kur me mendim. Ti kuptoja me mendim, të të kishte qenë si kur të gjitha ti gjeja një laj. Dhe kështu një dit, si qfar do laj fëmije, me mori gjumi. Mbylla syt e fjeta. Preja se kuhe, kam vetur i vetmi poet i natyrës.